sfidat ekonomike në fushën digjitale. Ka qenë kjo tema e konferencës shkencore e Fakultetit të Biznesit në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës. Konferenca 14 ndërkombëtare e Fakultetit të Biznesit i nisi punimet ditën e premte për të vijuar dhe gjatë ditës së shtunë. Konferenca e nisur në godinën me numër 2 të kampusit universitar në spital, bëri bashk profesionist, studiues, pedagog dhe akademik nga i gjithë vendi dhe më gjerë. Shkëlqip Fortuzi, dekani Fakultetit të Biznesit, u shpreh se për këtë konferencë ka pasur një interes mjaft të madh nga kërkues shkencor. Sot në Fakultetin e Biznesit zhvillohet konferenca 14 ndërkombëtare, sfidat në kohën e digitalizimit, Nga vetë emërtimi i konferencës ka patur një interes të jashtëzakonshëm nga ana kërkuesve shkencor të vendas të tuaj. Pjesëmarrës të konferencës do të kemi nga Shqipëria, nga Trojet Shqiptare, nga vendet e Bashkimit Evropian dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Harta e pjesëmarrësve është mjaft të gjerë. Pjesëmarrës do të jenë nga Italia, nga Lituania, nga Holanda, nga Kroacia. Fortuzi tha se në këtë konferencë fokusi do të vendoset tek çështje mjaft të rëndësishme dhe aktuale si digitalizimi, impakti i tij, inteligjenca artificiale e të tjerë. Në këtë konferencë punimet do fokusohen kryesisht në drejtim të kërkimit shkencor për sa i përket digitalizimit, impaktit që do t'japi digitalizimi, punimet do fokusohen kryesisht në drejtim të inteligjencës artificiale, kapitalit human, që është një nga elementet më të rëndësishëm të zhvillimit shoqërisë dhe çures përpara të digitalizimit. Sipas Fortuzit, organizimi i konferencave të këtij niveli tregon se Fakulteti i Biznesit nuk është vlerë vetëm për Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës. Fakulteti i Biznesit tashmë nuk i përket vetëm Durrësit dhe Shqipërisë, por nga vetë pjesëmarrja dhe interesimi i lartë i kërkuesve ndërkombëtar, Fakulteti i Biznesit në kuadrin e globalizimit i përket Bashkimit Evropian, Europës. Për Fakultetin e Biznesit, kjo javë është java ndërkombëtare shkencore, tema e të cilës do të jap kontribut në fushën e ekonomisë nëpërmjet abstrakteve, frymëzuese, interaktive dhe mjaft interesante.